Zogovic, nesër një ndeshje për statusin e informerë konfliktet në opinion për e curinë e vaznisë. Startoni edhe me stafin e ri, me trenerin e ri Miloki. Si është atmosfera në skuadrë? Pa, dobro, mislim da smo u ovoj pauzi radili veoma dobro. Mendoj si në këtë periudhë pushimit na kena punuar shumë mirë. Staf je novi, treneri su novi, mada svi su oni bili tu i ranije. Treneri, staf je është i ri, treneri është i ri, por ato të gjithë ishin këtu afër nesh. Radili smo odlično na ovoj pauzi, atmosfera je odlična. Kena punu shumë mirë në këtë periudhë pushimit, edhe atmosfera është shumë mirë, është këllqyshme, ovo mirë me tonë. Svi smo motivisani, jedva čakam utakmicu. Të gjithë jenë të motivum, veç presim fillimin në ndeshjes. Trajneri jot sa mori Kosovën e rezultatin një të njëra, por a ka përgjithsi edhe skuadrën? Jo se dobi, jo to kazno, është të treba imat, ali jeri ekipa e malo të dužan në taj situaci. Da, apsolutno, mislim da smo i mi krivi za neke rezultate. Sigurisht që edhe ne na fajtor për disa rezultate që i kena pas. Mislim da pogotovo ta utakmica u Laçiju koju smo izgubili, da smo stvarno odigrali loše. Što sidomos humja e Laçit ka kanë shumë keqe për ne, shumë e vështirë dhe kena lujt keqë. I mislim da je ovo sada prava situacija da ispravimo taj poraz i da nastavimo dobro në ritmu. Mendoj që ka arë momenti që është momenti i duhun që na duhet të përmirësojmë edhe të regulojmë edhe të marrim rezultatet e duhun, të rrujmë ritmi. Në shumë ndeshje, Zogovic ka qenë përsaktuës në rrutin e portës të Paprejur. Do tjetë i tjilë dhe nesër me... Në punë me që si bio decizirën të, si bio punë vazhën të shtë si pomogu ekipët. Pa dobro, ja sam, moj posao je taj da pokušam da pomognem ekipi kada mogu. Što je sigurisht e što je puna jeme, të će ta pomognem da ni moj ekipi, ali ajde sa mune, maksimumim te. Ja se nadam da sutra neću imati puno posla i da ćemo lakše pobediti. Njesër me neći most kena shumë punë dhe ta kalujme dhe sa ma kolaj. Ovaj sezon gdje će da bude kraj ugovor, ali kakva je situacija, hoće da budeš opet kod nas, ali... Pa dobro, ja ovdje imam ugovor do kraja sezone i dok god budem član Vlaznije, svi znaju da ću igrati i trenirati maksimalno kao i do sada. Evo ne, diči, tu jam hala lojtari Vlaznijis, jam i pjestari ekipit, edhe dhe të nabdojnë fund, dhe të nabdojnë maksimumin tem, si në qdo në eshje, por të të shofim. Si shumë letar të tjerë, i knjatëm dy kupat, dhe të zilë të shërënin titullin të apelës i jetë. Ka e në shantë e vëzni? Zadovolën ka usfi në gome të igre. Uzeli smo dva kupa, naravno ja bih najviše volio da osvojimo titulu, to mi je ovdje san sigurno. Sigurisht da ti jam i knjatëm dy kupat që gena morë, pa unë da të kështë darë, sigurisht da pasu da titullin kampion. I ja znam da je razlika sada 6-7 bodova, ali mislim da nekako sam siguran da imamo šansi da ove godine. Sigurisht si në diferenca pikve është 6-7 pik me vendin e parë, por dirësa matematika lejon edhe ka shanse pëse mos besojnë. Sezoni të rejtë se Zogovic Lion me Vlaznin, kam suvar do pak shqip të të unikuar në të rejtë sezon. Rekashim da razumijem, ali ne mogu da pričam. Sigurisht e unë mund në me kuptutat, por e kam të fështirë me e folë. Në kërjetë që të znash. Jo, jo, jo. Një vendim për shortin e gjysminarës kubës? Isin zadovoljnë që të shortin. Po, dobro, jesam zadovoljan, mislim. Polufinale, polufinale. Prošle godine smo u polufinalu imali Partizane, ove godine Egnatiju. Ja mislim da mi imamo šanse i ja sam nekako siguran da mi idemo opet u finale. Sigurisht si zisfinale, jer zisfinale edhe vidin e ka lumë, të në kishim Partizanin, por njëm shumë i sigur që në kena me ka lumë këtë ekip. Egnatija është Egnatija, por do të kalojnë. Gjullisi në halurur shpesherë surprizat paketës për në shodër. Gjullisi në kiput e udarën nësë. Pa jeste, evo ja sam ovde 3 godine, nikad nismo imali laku utakmicu sa Bilisom. 3 vjetë që unë jam këtu me ekipin e Vlaznijës, asë njëherë nuk kena pasë në ishjetë lehtë me Bilisin. U prvom dijelu sezone ovde smo pobedili 2-1, ali svi znamo da nije bilo lako. Sezone kaluci kena fitu 2-1, edhe dim të gjithë si nuk ishte lehtë as pak. U Balšu smo izgubili. Në Balšin kena hup. Ja mislim da je sada vrijeme da sada opet pobjedimo i to je tako. Besoj që ka arë momentit që duhet fitojmë pa tjetër. Dhe ta mund të apiri nesën?
Protiv Adili, hoće mi da igramo. Pa dobro, pobjeda naša. Pa moramo da pobjedimo, to je naš posao, mi smo profesionalci, mi jesmo prijatelji, ali prosto fudbal je takav, to je sport i mi idemo na pobjedu. Siguriš si na Dudme Fituse i na profesionista, a to što s njih je na šok i na mis, por na Dudme Fituse, da kažeš da ti rajon. Hvala mi da je. Bravo.